veç të gjelbërve u solën edhe të verdhët. Kontenjerët me këtë ngjyrë u vendosën gjithandej lagjës Dardania. Me këtë posunohet ndarja e mbeturinave të riciklueshme. Kështu materialet nga alumini, plastika e letra duhet të hedhen në kontenjer ngjyrë verdh. Për sjelljen e tyre dhe ndarjen e mbeturinave shkroi edhe nën kryetari i komunës Dardan Sejdiu në Facebook, por i kontaktuar nga Klan Kosova nuk deshi të jap hollësi deri në fillim të javës tjetër. E në kompaninë pastrimi bën me dije se ky projekt është i komunës dhe Gizit Gjerman. Por zëdhënësja Arbnora Ademi tha përmes telefonit se projekti është tek në fazën fillestare dhe deri në definimin e tij kompania pastrimi do të bëj punën sikur deri më tani me mbeturina, që do të thot pa i ndar ato. As qytetarët e kësaj lagje nuk janë të informuar sepse u sollën kontenjerët e ri e as si duhet ndar mbeturinat. Jo që treguhet se s'e kam ditë vallahu. Vesh në për tjera vana po. A për që tu na jo. Pavarësisht kësaj dikush po beson se shpejt do të mësohen për t'i ndar ato. Kom po më herët, kom po më herët se të tjera i mësojnë, nuk është ajo diçka e madhe. Edhe pse banorët nuk u informuan për projektin, këta po e mirë presin ndarjen e mbeturinave. Unë personalisht i ndaj, se unë si student kom shkon për rëndim edhe që ishë vitër 70, kom pasi për logu ndahet. Përveç në Dardani, komuna e Prishtinës shumë shpet pritet të sjell kontenjer në ngjyrë verdh edhe në lagje tjera.